Grupi Heti i Morë, të cilin gjeni rastin ta falenderoj për veprimet intensive të kryera në rang të hetimit të zhvilluar për rastin, ka qenë i devotshëm në kryerjen e veprimeve për të gjitha pistat e hetimit, duke përfshirë dhe nxjerrjen e qëllimit të publikimit të këtyre të dhënave apo le të themi më mirë pasqyrimit të këtyre të dhënave personale në rangun e përgjithshëm nëpërmjet medias apo WhatsApp-eve. Nga ana jon, deri në këtë moment, është arritur të zbulohet mekanizmi i ngjarjes se si këto të dhëna të përftuara nga punonjës të cilët kanë për detyrë apo kanë funksionin e tyre që të kenë aksesin në këto të dhëna, kanë mundur të aksesojnë ato dhe kanë mundur t'i përdorin. Po ju bëjmë me di edhe faktin e dytë që këto të dhëna nga këta punonjës janë shitur, pra ka padur punonjësit apo subjektet të cilët punojnë në sektorin privat i kanë blerë këto të dhëna personale dhe i kanë përdorur për qëllimet të tjera. Në momentin e dytë që ka të bëjë me qëllimet përkatëse, prokuroria është e vendosur dhe grupi hetimor të hetoj çdo lloj individi, subjekti apo tërsinë e subjekteve të cilat kanë një qëllim të caktuar për përdorimin e tyre. Deri në këtë moment ne bëjmë me dije dhe zgjodhëm ta bëjmë publike duke nxjerrë ndoshta detaje edhe pak më shumë se sa që takon rezultatit të hetimit paraprak, për vetë rëndësinë e posaçme dhe masën e gjërë të interesave dhe të drejtave të shtetasve të prekur. Ndërsa, në raport me subjektet se kush janë subjektet private, ata janë personat të cilët punojnë në fushën e përmbarimit, janë persona që punojnë me agjensi të ndryshme, të cilët këto të dhëna personale i kanë përdorur për qëllimet e tyre të punës apo dhe për qëllimet e tjera. Jemi në fazën e hetimit të mëtejshëm, jo vetëm për punonjës shtetëror të përfshirë në këtë veprimtari dhe që janë evidentuar me emra tashmë dhe të arrestuar në raport me rastin, që kanë aksesuar dhe kanë përdorur të këto të dhëna personale dhe që i kanë shitur ato, por edhe për subjektet të tjera të cilat i kanë disponuar këto të dhëna nëpërmjet këtij mekanizmi dhe i kanë përdorur apo përhapur dhe apo shpërndar ato për çfarë do lloj qëllimi qoftë ai. Në momentin më të parë ne do jemi shumë transparent prajsa kodi procedurës penale i lejon në rangun e ruajtjes së sekretit hetimor, sidomos me media në raport me një rast të tillë, duke padur parasysh shqetësimin e madh të çdo qytetari të Republikës së Shqipërisë. Unë shpjegova më sipër mekanizmin e ngjarjes duke shpjeguar se në rangun teknik dhe në rangun e kryerjes ekspertimeve përkatëse nga kanë dalë këto të dhëna fillimisht. Bëhet fjalë për pagat e disa muajve dhe është zbuluar që këto të dhëna kanë dalë nga X person i punësuar në drejtorinë e përgjithshme të tatimeve me rolin specialist IT-a. Më pas është ndjekur zinxhiri i ngjarjes duke evidentuar se këto të dhëna të dala si janë transmetuar të personat të tjerë dhe është zbuluar që në përmjet shqitjes dhe blerjes këtyre të dhënave personale dhe nga subjektet private. Kur flasim për detajet të tjera i ngelen në brëndësisë së hetimit dhe hynë në rangun e sekretit hetimor, ajo që unë dua të them dhe që gjithë grupi hetimor do të thotë në rastin konkret, është që do t'i shkohet deri në fund çdo lloj subjekti të përfshirë në këtë veprimtari, çfarë do lloj niveli qoftai. Unë e shpjegova më sipër që prokuroria po heton jo vetëm mekanizmin e ngjarjes, evidentimin e autorëve, personave që kanë patur aksesin apo personave që këto të dhëna i kanë shitur tek persona të tjerë, por edhe në drejtim të hetimit, të qëllimit të përdorimit të këtyre të dhënave për efekt të shpërndarjes së tyre të përgjithshme. Pra, jemi në kuadër të hetimit të qëllimit. Për aq kohë ne nuk kemi një konkluzion të qëllimeve të përdorimit të tyre, nuk mund të dyshojmë dhe të themi që kemi këtë hipotezë apo atë hipotezë. Ne flasim vetëm me bazën e një dyshimi të arsyeshëm të bazuar në prova dhe prandaj. Çdo çështje në hetim ose më saktë çdo vepër penale e ndodhur, nuk do ta quaja skandaloze, po do ta quaja një vepër penale që cënon të drejtat të ligjshme të shtetasve dhe lirinë e tyre, hyn në kuadrin e veprimtarisë tonë të përditshme për zhvillimet e hetimeve objektive, edhe ajo çështje që ne na ka kaluar për kompetencë nga prokuroria e posaçme, vijon të jetë në hetim dhe vazhdojmë hetimet intensive në raport me to. Ka dy momente në rangun e një hetimi që lidhen me faktin e grumullimit të provave që janë krijojnë atë dyshimin e arsyeshëm
Dhe momenti dytë që lidhet me faktin e qëndrimit të mbajtur personalisht dhe për shkak të qëndrimit të mbajtur personalisht të secilit person të hetuar, duke qenë se hyn dhe elemente të tjerë që lidhen me privatësinë e tyre të drejtën e tyre për të mbrojtur, nuk mund të shprehemi. Ne shprehemi për ato çfarë ne kemi konkluduar në rang të veprimeve hetimore të kryera me mjetet e kërkimit të provës për provat që kemi arritur të grumbullojmë.